Si do të fitohet lufta me Amerikanët, ish kryeministri Berisha habit me përgjigjen e ti. Ish kryeministri Sali Berisha shprehur se nuk e pranon lobimin dhe derisa Anthony Blinken të jetë në detyrë nuk do të shkel në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Berisha tha, ka vetëm një përgjigje, AND shqiptare për tre nivelet, ditën që e ka nisur këtë betej, nuk e ka menduar kur se cila do t'ishte mbështetja. Ka shqiptar të cilët betejen për dignitet e konsiderojnë jetike. Kam qenë kryetar shteti dhe më shënuar digniteti në formë mafioze pa asnjë fakt. Kjo sepse Rama sulmoi Trump duke e quajtur turp të qytetërimit dhe Soros organizoi një kryqëzat deklaratash në CNN kundër tij dhe unë e denoncova në atë kohë. Unë kërkova dhe shpallje non grata të Soros me zë dhe figur. Asë që e pranoj lobimi sepse e kam hedhur në gjyq për shpifje dhe sa tjetë në detyr Blinken nuk do të shkel në atë tokë.